Në këtë buxhet që ne shkrim këtu janë 50 miliard. 50 miliard, pra janë thuajse gjysmë miliardi dollar që shkojnë vetëm për të mbrojtur njerëzit. Për të mbrojtur njerëzit nga goditjet e kësaj lufte. Për të mbrojtur njerëzit nga goditja në çmimin e energjisë, për të mbrojtur bizneset e vogla nga goditja në faturën e energjisë dhe për të mbrojtur të gjithë nga goditja marramëndse e inflacionit. Për këtë është qeveria zonjë që buxhetin e shtetit ta vëri në dispozicion të vendit dhe të njerëzve. Për këtë është që buxhetin e shtetit ta vëri në dispozicion të vendit dhe të njerëzve. Siç bëjmë ne, pavarësisht se ju nuk lini dy gur bashk për t'ju thënë njerëzve që ne bëjmë të kundërtën e asaj që bëjmë në të vërtetë. Sepse jeni bedel. Jeni bedel të një partie të shitur për rubla. Është fakt ky. Ju jeni bedel. Ju nuk keni idenë se çfarë thoni. Po unë flas për ata të cilët i morën paratë ruse, ngritën çadrën, vafën, ku ju si dele shkonit për ditë, mblidheshit atje edhe blegrinit për të rrëzuar qeverinë e vendit tuaj, e pastaj ju turën edhe në për ato marrëzit e djegjes qendrave votimit dhe bojkoteve të zgjedhjeve, sepse ju jeni të shitur.